Po ka diçka në fakt se ju keni zbuluar detajet. Ai ishte polic në Dibër. Përse ndodhej në Tiranë? Në fakt, pavarësisht Andi se kanë kaluar tashmë më shumë se 24 orë nga ngjarja e rëndë, për sa i përket efektivit Arber Sula, nuk është arrestuar akoma, nuk është gjetur akoma nga ana e policisë, pavarësisht se janë shpërndar disa patrulla të ndryshme në përkryq qytet, por sidomos edhe janë njoftuar edhe drejtoritë e tjera vendore për të parë nëse është larguar nga kryeqyteti. Por ai ishte në kryeqytet pasi pritej që përgjatë ditës së djeshme, pra disa orë më vonë pasi ngjarja ndodhi, do t'i nështrohej testit të drogës. Bëhet fjalë për testin i cili ka filluar tashmë prej disa javësh në policinë e shtetit për gjithë efektivët e policisë. Por është një test që nuk u bë asnjëherë pasi direkt pas vrasjes ai është larguar në drejtim të paditur. Mësohet se ai kishte marrë leje në drejtorinë e policisë së Dibrës atje ku ishte edhe me shërbim i punësuar dhe kishte ardhur në Tiranë edhe pranë familjes në Saul për të kryer pikërisht këtë test. Po, Andi. Po, lutem një sekond, thjesht sepse kemi foton në ekran për t'ju thënë televizionistëve që personi i shohim në ekran me rreth të kuq në njërin krah të fotos, edhe foto e tij është Orgest Drazhit, 36 vjeç, për shoku i viktimës. Mund vijosh, lutem. Po, ndërsa për sa i përket 36 vjeçarit Orgest Drazhi, bëhet fjalë për personin i cili është me bluzë të bardhë, i cili dallohet edhe në videon që ne kemi siguruar një ditë më parë në lidhje me ngjarjen. Ai është arrestuar përgjatë ditës së sotme nga policia e Tiranës me akuzën e moskallëzimit të krimit pasi më njëherë pasi ngjarja ka ndodhur. Po ashtu edhe ai është larguar nga vendngjarja dhe nuk e ka raportuar pra gjithçka çfarë ka ndodhur. Ndërkohë pa diskutim që policia ka marrë atë në pyetje dhe ka rikonfirmuar gjithçka çfarë ka ndodhur në ato pak sekonda që ngjarja ka precipituar. Në fakt, sipas zbulimeve pranë policisë, kamerat e sigurisë të cilat janë marrë në ambientet e marketit ku ka ndodhur ngjarja, kanë qenë të pajisura gjithashtu edhe me audio, të cilat e kanë zbardhur në mënyrë të plot të gjithë debatin që ka ndodhur në brendësi të marketit, debat i cili, siç e theksova, është rikonfirmuar nga ana e dëshmisë së 36 vjeçarit Drazhi. Nëse do të rishikojmë edhe një herë tjetër Andi video, ndalohet shumë qartë. Video kemi gjatë gjithë kohës në ekran, por çfarë kanë thënë njëri tjetrit konkretisht, ëh, sepse për një ngjarje kaq banale deri tek përdorimi i armës. Për një moment në video dallohet viktima i cili i merr disa prej kanaçeve për të paguar. Pikërisht autorit, njërit prej miqve të autorit të ngjarjes. Sipas burimeve nga policia në këto momente, viktima i ka deklaruar se edhe pijet e tua i paguaj unë me idenë dhe me pretekstin e zënkës. Ata fillimisht kanë patur debat pikërisht për radhën dhe më pas a i ka marrë pijet duke i deklaruar se në një farforme në mënyrë ironike që gjithsesi pijet e tua mund t'i paguaj edhe unë. Kjo si që duket ka acaruar te i mase mikun dhe efektivin e policisë dhe mikun e ti të cilët kanë quar pra dejnë këtë precipitim. Pas disa fjaleve dhe ofendimeve që kanë bërë me njëri tjetrin, ka qenë pikërisht viktima e cili e ka qëlluar fillimisht me grusht direkt e në balë dhe në hund, qfar pa tjetër ka quar në acarimin total të efektivit Sula i cili ka nxjerr armën e shërbimit dhe ka qelluar vetëm një herë me tek plumbi i cili e ka kapur në pjesën e gjoksit në zemër duke ndërruar jetë vetëm çaste më vonë në ambientet e spitalit të traumës në kryeqytet. E kuptoj, Sokol, diçka, nëse shohim videon janë 5 persona fillimisht, ëh, se është një person i gjashtë, po i duket që mund të jetë klient. Viktima dhe Orgest Drazhi, le të themi janë dy shok dhe janë po e themi njëri krah. Efektivi policisë dhe dy personat e tjerë kanë qenë së bashku. Në fakt, si pas raportimeve nga policia, efektivi i policisë ka qenë një shoqëruar me një tjetër person. Me një tjetër I cili normalisht ka qenë në shoqërinë e ti. Ndërsa pjestarët e tjerët e cilët dallohen edhe në video, janë një pjesë punonjës të marketit, ndërsa një person tjetër i cili është pak të në krahun e djathtë të videos që duket përgjatë gjithë kohës, herë duket dhe herë nuk shfaqet, e ai dyshohet se ka qenë thjesht klient në ambiente. Ndërsa një djalë tjetër i cili dallohet që për një disa çaste konsumon ndoshta fara apo fruta të thata në ambientet e marketit, dyshohet të jetë pikërisht punonjës i marketit i cili ka qenë
normalisht në punën e tij dhe nuk ka një lidhje të drejtë për drejtë në lidhje me ngjarjen në fjalë. Pa diskutim që kjo është një ngjarje e rëndë e cila po hetohet dhe po ashtu për personin i cili dyshohet se është pa diskutim autori, tashmë gjithçka është në kërkim, por nuk ka asnjë detaj pasi ka shumë rrugica në zonën ku ka ndodhur ngjarja dhe nuk është mësuar akoma se çfarë drejtimi ka marrë për t'u larguar. Të Sokol, se megjithatë që është zbardhur edhe nga dëshmia dinamika apo edhe nga audio përveç videos që ne shohim. Në radhë për të paguar ka qenë viktima dhe menjëherë pas viktimës është autori i ngjarjes. Ndoshta autori mund të ketë kërkuar që të paguajë ai pari, ndërkohë që nuk ka qenë në radhë në fakt. Në fakt, konflikti ka filluar pikërisht për këtë gjë. Mbetet akoma e paqartë nëse ka patur zhvillime më herët, pra përpara se të ketë nisur pikërisht edhe momenti kur ka filluar zënka, pa diskutim që janë momentet e zënkës që nga sekonde e parë i videos në fjalë, por gjithsesi patjetër nga burimet nga policia e konfirmojnë që gjithçka ka nisur pikërisht për radhën. Në pamje të parë duket se ka qenë viktima ai që të paktën në pamje duket që ka patur radhën për të paguar, por gjithsesi këto janë detajet të cilat pritet të konfirmohen edhe në vazhdim për të parë nëse ka patur apo jo të drejtë viktima të paguaj për efektin e radhës. Gjithsesi është në kuadrin një ngjarje krejtësisht banale e cila patjetër që ka dërguar në këtë bilanc për me një të vdekur. E qartë. Mirë Sokol, faleminderit për gjitha këto detaje. Faleminderit Andi. Ne këto më ndërshkuem pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë me tjera zhvillime të rëndësishme.